Qeveria shef biznesin si gjeneruesin kryesor të vendeve të punës. Për këtë arsye, Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj, gjatë një bashkëbisedimi me sipërmarrësit në panajirin e punësimit, premtoi lehtësi për krijimin e vendeve të punës edhe në zonat më pak tërheqëse për biznesin. Shqipëria ka shumë mundësi për vende të tjera pune dhe ne shpresojmë që një ditë për gjithë për këdo biznesi privat të jetë burimi i parë i punësimit. Dhe sigurisht administrata të jetë një alternativë e punësimit, por biznesi privat të jetë dera e parë ku trokitet. Ndërkaq, biznesi kërkoi që fondi vë në dispozicion për nxitjen e punësimit të rritet si një mundësi për krijimin e vendeve të reja të punës. Duhet që ta shtojë këtë fond, ta paçivet mundësia për ta shtuar akoma më shumë. Si vjet është 2.7 milion dollar, por mund të jetë në të ardhmen edhe më shumë. Ky fond asnjëherë nuk do vi duke u reduktuar, por pa tjetër do vi duke u shtuar, sepse jemi të bindur që funksionon në promovim të punësimit. Duke folur për paketën e fasonve, Ministri Ahmetaj u shpreh se vijon bashkëveprimi intensiv me shoqatat e fasonve, me qëllim që masat e marra të ndihmojnë në rritjen e produktivitetit të kësaj industrie.